futbollistët e Ferizajt nesër pritet të nisen përgatitjet për edicionin e radhës të Superligës së Kosovës në futboll. Informacione nga klubi bëjnë të ditur se stërvitet pritet të fillojnë në ora 17 në stadiumin me bari sintetik afër palestrës së sportit Bill Clinton. Gjithashtu mësohet se në stërvitin e parë do të jenë të planeshëm shumica lojtarëve që bartën barën kryesore në edicionin e kaluar. Bordi menaxhues i klubit përmes një njoftimi ka bërë të ditur se gjatë ditëve të ardhshme klubit pritet të bashkohet në një numër i përforcimeve të reja, mësohet se të gjithë janë emrat të njohur të futbollit kosovar. Siç dihet, klubi i futbollit Ferizaj në këtë edicion do të garojë me statusin e një klubi të privatizuar. Kjo ka bërë që të përgatitet për këtë edicion të vonojnë paksa për shkak të procedurave që kanë përcjellur klubin.